Ti kur ishe në kërkim vlla ne flisnim, unë e ti kemi fol shumë kur ke qenë në kërkim, ti e di unë që të mora drejtim ndryshe vlla, që kur ndodhi ça ndodhi unë mora drejtim shumë ndryshe vlla. Ta kam thënë vlla nuk jam më aty në atë rrugë. Po s'di ça me thonë unë. Vetë ke shku qatë rrugë tash obviously Nga që nësi. Më pëlqen s'kela ka pasoja o vlla. Mua më vjen e di një gjë që më djeg, se je në atë vend e e shikoj veten se kemi qenë aty, e shikoj veten si në atë vend vlla. E urrej që po i dëgjon këto muhabete. Wallahi e din, e di sa e urrej që po i dëgjon këto muhabete s'kela. Bro, you in deep, man. You in deep. That's why everything just started going upside down, innit? O skill provova me i thënë, unë përmenda emrin, ti e di vetë situatën kur kemi fol kur isha në burg në Suicide. I thash që o Mili jam i shtëpis. Ai prap vetëm i te gojës te klevi. I don't know. Man. You get it, bro. Tani më vjen mua me 20 veta skilla, s'kam për t'ja harruar një jetë të tërë vlla. E di sa më prek, Ka 20 veta, man. më djeg, më djeg zemra skilla se je aty e vlla, e di situatën tënde. Ti ka ardhë me 20 veta, o shok. Bro, nuk ja harroj një jetë të tërë vlla. Po vetë i the hajde, o shok. Vetë më takonte mua, në vinte të fliste me mua, bro. A mendon se do të bëj unë ty, do të lëndoj unë ty në atë vend, më skilla? Po bro, që të thonë, o shok, man, që